vendin tonë. Shumë më vjen mirë. Më vjen mirë që minus 27 gradë ftohtë kur e keni vorrosë Rugovën. Që tu i keni njerëz, që ja u kanë lonë midhej, që ja u kanë lonë midhej. Ku i keni pas gardën kombëtare aty? Ku i keni marrë? A din? Ku është Agim Çeku, komandanti? Le të fol. Çu në urë, thuje, urë, thuje. Ta ke thonë aty. Ju jim rënë me emra që doni me fol për atë punë. Nuk është të lashe. Jo po thoni do ta zgjedhim president, po jo historik. Zgjedhën e president. Keni mu ballafaqu prapë me popull. Sa kemi dhonë tokë, po thojnë livade private. Nuk është të lashe livadet private, kryeministër, ish kryeministër. Kom dhonë edhe vllazën, jepin prapë kohë nevoja për këtë vend, po nuk o lufta për territore private. Gabim e ki nëse mendon ashtu, nëse don ashtu atë tokën e babës ta jepin, Gllogjan. Në men, 8800 hektar po flas, 1800 hektar po flas. As po ju vjen marrë me thonë që toka Ramush Haradinaj. Pe mbron livadhin. Nuk është e vërtet, keni nënshkru gabim. Pranone. Çu a kem thuj shqip, se jeni qanena. Çunu deputet Dukagjinit ka zoni që qaj territor. Kulla e Zhlepit u konë kufini. Çokorri u konë kufini. Ku është vra baba Ibrahim Rugovës, Uk Rugova? Thune me zo, mos ju vje marrë. Pse nuk e bindet listën serb s'kam me e transformu? FSK në ushtri. Nuk ka shtet pa ushtri. Nuk ka shtet, nuk jemi shtet, gabim e keni, thuni çka doni, thuni çka doni. Kemi thonë, gjykata speciale është e mirë për Kosovën. I kemi torturu miletin tanë, të folë gjithë ditën e gatë. Sot, gjysën e shokëve tanë që i kemi pas që tu, bashkëftarë tanë, Rafet e din mirë, i kemi në burg, me Sylën, me Samin, me vllaznit Kiqina, Ren në Drenicë. Po je di që je tu e festu, shko festu edhe pyete Samin që është të festu, se ai të kallxon. Tek e funit, tek e funit, nuk është fundi botës edhe nëse zgjedhet Hashim Thaçi president. Por mane në men, kur nuk ka me konë president i unitetit kombëtar, kur nuk ka me konë president i popullit Kosovës, ka me konë president i këtij koalicioni. Dhe ju si deputet, qysh do që e keni vendosë me ja qitë votën, mane në men edhe një sen, jeni ka e shkatroni venin, jeni tu e fundos, nuk i duhet sa në Hashim Thaçit sot posti i presidentit kur masa sot është mush sheshi kundër një individi. Kush do koft ai? Po i një edhe diplomat ndërkombëtar që po thojnë dhuna, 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 dhuna. Le ta dinë edhe këta zotnit, këtu që janë prezent. Dhunën kush e sjellin kuvend, se nuk na ngut, nuk dashtën me ndih për neve. U mundu me letra, i shkrujtëm asaj nusës kombit, Jajaga, me 10 herë, i shkrujtëm kryeministrit, i shkrujtëm zavendës kryeministrit, i shkrujtëm ministrit punëve të brendshme. Asnjë përgjigje, qoftë edhe një SMS, nuk e kthyn mbrapa. Na detyruan me përdor ujë, na detyruan me përdor gaz, na detyruan me dalë në rrugë, na detyruan me maru shatorra, për me i bind që kanë bo gabim. Edhe kjo nuk ka lidhje me politikë, sepse tek e fundit diplomat vinë e shkojnë, veni janë ka me met qëtu. Nuk po them që ka më kthy Serbia në Kosovë, kurrë s'ka më kthy Serbia në Kosovë. Hiç e ka hup një herë për gjithmonë me 12 qershor. Jemi të vetëdijshëm për atë punë, por mos ta instalojmë ligjërisht Serbinë në Kosovë. Se ma e fortë Serbia sot edhe Rusia në Kosovë se në kohën e Miloševićit, përpos që nuk ka tenka. Tek e fundit na duhet me konë vetëdijshëm. Ton duhet me konë vetëdijshëm. Edhe ju si keni vujt në përburgje, edhe ti Azem, edhe ti Adem, edhe ti ish ministri i punëve të jashtme. Se thatë ka UNESCO, s'ka UNESCO. Kemo antarësu, s'kemo antarësu. Ka liberalizim, opozita e pengoj liberalizimin. Cili ke ai kriter që e pengoj opozitat? Na thojnë tonë. Rune, ma shumë është ma e rëndësishëm është uniteti i kombit se sa individi.